Rekord Nusja. Një duar trokitjet fort tanve për Nusen. Pra të duar dasmor, me duar trokitjet tuja shumë porta, do presim qiftin e ri. Kënojmë të kërcejmë si së bashkët.
O mashallah. Urime o Trashegoshi. Për me fol kam shumë dëshirë, edhe ndoshta mirë nuk di, për me shku në ata më mirë, 1, 2, 3, 4. po nga cmoj qiftin e ri. Dikur kam kënë fmi, e në kopsh kam lujt dom, ka që pështësi kam pos me të pak për ke orë për Italijet, ti e bo më të sofë në kam. Unë një thesh me beta e pata, se pak sapër në fillon zeti, jena vona 3 sekota, unë e ti, edhe e di. I fjallëdeshta unë me të thonë Gjovo, kur s'jam su me pol me kuja? Atë dhe keq me ta qita dhe këtë bet, mu zdi sa mjenë dëshek për dhe në gruja. Unë kam qef për betat hova, për këtë fjallë unë vëtë bëj bej, ati si po më duke shtonë dhe anglim mova, kajtë si me kanë fletë rufe. Dash me zonë, dash me shkrim Gjovo, eja lule borë. Unë isë me qiti betë bukur, pa doli ty kretë kërtohë. është i mirë, thënë Kadaifi, e pa qës da betat hova, unë njësa, kënej ka qifti, kur mu që unë kom angimovo. Uj, kur kalon, s'ka halë po shku nërvija, të në mu shpeqit në i betë tjetër, më si kopja betat e mija. I këtë fjallë të thëmë peshqesh, e po ka shumë lezet, i këtë betë që thejtesh, ma ki thonë edhe par vjetë. Për shdo natë që unë për gjumit, nuk kam halë pa një muzik një honë, këta beta, jo tjerë, për këta kam me t'i thonë gjithmonë. A ki molla ke do mosh, si këngëtar ke vlera, me në gju mua lenat grosh se ka fillu me të ardh era. A i lokët 15 dish, a ki njopë fallen me leshe, nuk keqa mu ka beta me mu, si gjithmonë ke kënë ftyre keqe. Nusja dajs mirë se ke ardhë, në konakton shënë verë, ju shkoft jeta me faqet bardhë, si tu blullet në pranverë. Pa ti tham dy fjallë për teta, maraklijan për alkoll, a gimolla ma so kap me mu me beta se ton jetën lanë stëll. I fjallëdeshta me të thonë, kur shëm su me pol me kuja, mas të bin keq mërë zët një tonin, se ty të ka frike dhe gruja. Marakli kam kënë të njetën, të në betat janë babuj. Hera po një teme, që të kam po një të flok, që se kam po kërkuj. Unë kam nëj me Sarahoqa, e rakin se pinë për hale, a kim s'ka keni marrë në vërhoqa, gruja me të portë se madhe, mani. A i lokët 15 dish, a ke njop t'i hale ndrane. Mun ka arë që di, të shsa bite, që ti bën punë të grushtane. Marakli kam të gjithmonë, kur mu s'për thirë hush, ti bën punë tuja, mas bën punë të grusha, morëve të pakush. A ke njop shoqen me rame, aja gjithmonë ka kënë lezeti. Hajde. Unë si baj punë të grushteme, po ti mu më ke ngatru me vedi. Po i këtë fjallë pa thamë në në zonë, edhe në në kapi arsi, leni gratë, mos u tovni mo, se nuk ka shtetë morsi. Ka fillu me pëlqy vedja, si këngëtare ke vlerën, luti zoti që a gjaki me tja, sa si gruti s'kisht të hap deren më rrezit. Si ngojnë më kone shumë, më shumë pëlqen duhani, më dhe gujen, se rallën e ko Eduard Jobani. Edin pak. Letë po që za, një përshëndetje du me ba.
për baben e vajs Eduard Jubanin me këngën Kush ka vajza botën ka. Vajza ti të rigëzoj, këtë këngë të dëgjoj, kush ka vajza të këndoj, jam të mira sa më s'ka, e kush ka vajza botën e ka, jam për motër, janë për vla, jam për nënë për baba, jam për nënë për baba. O janë shërbit për baba, janë shërbit për baklava. E kush ka vajza botën e ka, jam për motër, janë për vla, jam për nënë për baba, jam për nënë për baba. O janë shërbet për baklava, janë shërbet për baklava. Sot kanë ardhur kurna tira, vajza shkon për të nga tira, do se kokën e pas e ka, veç për nëne për baba, fjali nusën e merë shkon, nane pak i largon, jam të mira sa më s'ka, kush ka vajza botën e ka, jam për motër, janë për vla, jam për nëne për baba, jam për nëne për baba. For baklava.
Dal nga dal pa Quzanin Espo du me najt nërhitha Me këtë kangë përshnet Gjelalin me kangën kush ka qun I ka të gjitha Bravo! Gjysh marr gjysh, po ku je marr gjysh? Ku e kam marr gjyshin? O gjysh! Gjysh marr. Gjysh, ka ardhur Refiku. Jo, ka ardhur Refiku. Ai që i thot nanën ai prish gjithmonë dasmat. Shive vetë monitor aty. Qy. Nishta, as telefonin s'po më ha. A i ki thënë se ka ardhur Refiku. Se jam bosi Gogoli Lagjës. Unë s'jam gusht as më hangër as me pi. E ndos më shkaj për ashik dhek, e ju për rrumë dhe dhek. Një gjatë njëm që e Gjelali, shka mi thuj gjyshit i ta fjallë që për ti thamë, me që jeni të e bo me beta, du m'ju thanë me beta. Gjelaloga si ki kenë, pse m'lejo është ta një fut e mrenë. Nuk e Refikut që kam kenë, ta si gjopë mbje i shishe venë. Jam të nej këtu me meremen për respekt i thamë teze. Ku të ma bish Gjelal t'i venin, s'ki që bën birë dhe i meze. Mishi e du t'pjekun zgorë, e mos u bënë sonde ku prac, vene e du në qëtësit por, ashtu si ashtë gjithmonë vrënac. Që marrë gjysh. Po që shky? Ky ishte Refiku, ka thënë nana na i prish gjithmonë dasmat, po... Që shka bun gjitha dasmat, do dal një Refik, edhe e bën lëmsh dasmat. A keni ndonjë gjë për t'i thënë? I tha zhyshit, më dhe deren, po... Hajde bejtar, tregoni çik vendin këtij Refikut. Beta jeme, po më të herë,
me gjithë se Refikun, s'jam të e po. Ty të apim të eshin bërk pa çfarë ktheset pas ke bo? Shqyqysh që s'na bani skandal, se foli dhe fjallë boshe, por Refikun original të ke keni një të nqoshe. Me përdas ma problematiku, a gjithmonë e kishte i start. Ka që gogollu ban Refiku, sa e majnë me bodyguard. Bejta Xherim 678. E nuk flasim gjingla mingla. Ky nuk mduket Refiku i vërtet. Ky mduket Refiku me bu gjingla. Ty i tesh doli zoni, e po i shmongem pak rrezikut, për na flet edhe Klismani, që është vaj vogël i Refikut. Velmetin të unin ma kone shumë, e ma shumë kam pish linë, ti nuk je me qitë beta, ti je vetëm me buj shkedin. Beta jam e zionër, për Fatmirë shkon gjithë ko, ty Refikut gja kanë ftyrë, ma mërë me a ke vëlla. Rritonin ti shumë më split, e mos o mërë ti matë sofer, rangësia që i kam dënë vllazni, e ne i qëmë tonë me lodër. I fjallëdeshta me të thonë djallë, e të shpradori boja, unë ise me qiti bet, po më duke se ty të morgoja. Një edhe pak një fjallë tjetër, po ishe gjoha të shkujnë letër, një marëkim e mërë vesh, e mos u bënë shurë, për këtë jetë. Për me shmong na shumë rrezikun, me na shku more mirë kjo ujdi, të shpalom njënë në onë Refikun, e po silë nga ka qifti ri. Shkova me gjithë peshk, e në betë shkojë zuna njallë. Gjovo, një kja, a ishte bejt, apo ishte prallë? Për që folë se këni kesë, që më nëzërë mu një këtë bejt, po s'kam fajon të arsetonjë një bo plesë, po në rinijë një kënë si vetë. Po të thëmë fjallën me gëzim, se i tesh në të Maraku, mërti dhonër e ke gabim se ko a plaku dërë dhe gjaku. Peshkën kur e za, nuk kam hapa fut në kosh, po qa një këtë gotë, e ti me atë nusë të rëshikosh. Betën e kam pa akord, e më nej rrinë parruc, ti njëtë nuse duja fërt, po kam e ti put, dy kam ti këpuc. Një duar trokitje të fort për bejtarët tanë. Sigurisht bejta që të prit ka lezetin e saj dhe jo më kot janë vendosur 2 tavolina ball për ball. Do të vazhdojmë gjithë natën me këto bejtet bukura, ashtu siç do të vazhdojmë edhe me muzikë. Radhën për të na përshëndetur me këngët e muzikës lehtë e ka baba i Nuses, Eduard Jubani, që për fat mirë është këngëtari brillant i qytetit Shkodrës dhe ne sonte do të shijojmë zërin e tij. Ju ftojmë edhe të kërceni. Shëtit në malën kodër, tuj prek lule gjeth me dorë, veç një kopsht ma bukri Shkodër, ty të gjeta lule borë. Tuj shëtit në malën kodër, tuj prek lule gjeth me dorë, veç një kopsht ma bukri Shkodër, ty të gjeta lule borë. Je vogël, por je plot, ty të kërkoj unë tash sa mor, ty të kërkoj, si me ty jetën do të shoj. Eja, lule borë, se me ty do të thur punor. Eja, lule borë, se me ty
do të turkunor. Ma të bukrën s'tin pran verën, bash mret neshen granofil, mos t'ja falësh kujt tjerën, se për mu vetëm ke qil. Je vogël, por je plot, ty kërkoj unë tash sa mot, unë ty kërkoj. Zim me ty jetën do t'a qoj, Eja lullevor, se me ty do turkunor. Eja lullevor, se me ty do turkunor. Aj. Je vogël, por je plot, ty kërkoj unë tash sa mot, unë ty kërkoj. Zim me ty jetën do t'a qoj, Eja lullevor, se me ty do turkunor. Eja lullevor, se me ty do turkunor. Me ta gjithë ditën hijeve, së m'fanin hijeri, e të në shokë trojeve ku piti, e mira uraf trojeve, që s'mujten me më presku, i kjarta shtu i krojeve, shëretjen s'mata në shku. O t'jemi bashk na të dy, do t'na shikjoj me zili, dhe do na flasin arsy, sa duhemi unë e ti. O t'jemi bashk na të dy, do t'na shikjoj me zili, dhe do na flasin arsy, sa duhemi unë e ti. Jep ma mollë shike në dorë, ti morit suca malësore, ta shioj e ti marer, e të knashe mor. E sa djal një kjo molla ime, ta ban dhamin sot e grime, drueshëm tu me t'metët goja, para kohë sot. E mos ke frikë moj vaj shkondrane, se pasha dritën e kësaj hane, likëm por si që liku e brekuro. Malë më malu shtoni e ona, na troj molla zemra tona, emra mush por kujsja tona, gjithë na qeqino. Malë më malu shtoni e ona, molla i lidhi zemra tona, emra mush por kujsja tona, gjithë na qeqino. Cacciorella.
se maratun ma kanë shtuar, ma kanë shtuar, moj kaqurela, kaqurela dhe tu. Aman kaqurela, kaqurela dhe tu. Aj. Se gjithmon kam me I kujtue, s'ka me I harue, moj kaqurela, kaqurela dhe tu. Oh, kaqurela, kaqurela dhe tu. Për me fol mu merdi stili dhe një vesh ju fjallëve të mija, ka arkoha me thanë Xhelal Halili, hajtë për herë në kjoft miqësia. Na kanë emocionuar këto këngë dhe nëse e mbani mend dasmat ndër dekada ku kërcenin vallëzim dhe gjithnjë dhe më pak në dasma sot nuk vendoset vallëzimi, e si rjedhoj ata që din të kërcejnë vallëzim janë gjithnjë dhe më pak. Por ama nëse I kujtoni të gjitha këngët, jo vetëm ato qytetare shkodrane, po dhe këngët e festivaleve, mos u aprikni lumturin. Dakor? Me siguri ky titull ju sjell në mendje një ikonë të muzikës së lehtë shqiptare që unë do doja me gjithë zemër ta kishim këtu, por nuk e kemi atë mundësi. Pra bëhet fjalë për Parashjevi Simakun. Një duartërkitje shumë madhe për të. Nuk e sjellim për momentin këtu, por urojmë që një ditë ta kemi dhe atë në Shkodër. Megjithatë këngën e saj do interpretoj aq bukur një vajzë që kemi pasur dhe herë të tjera në spektakël e që quhet Rea Kiri. Qa ke thoni të shiko dal buja për dy këngë që kënej Eduard Gjyboni I më fasht I lum goja. Unë gjithmonë e thamë vërtetën, beta jame si baroti, a gimolla ma se shaj kozetën se nese nadit ka vera zoti. Për qa kam të thamë nërsy, në këtë rukëtim të në këthina, kam frikë zoti ka me të vëra ty, se ke fillu me fol marrina. Kur s'jam basi të rilu, asi jas kam fol gabim, e Gjyboni s'kape me ty, se lam neshen barazim bashkët. A ke kënë në hjenë zbër të nin dhe të kanë lonë me fjetë në kashtë, më shqitë beta mo, ti veç me dali ashtë. Beta jame e ka tërmonin, unë shoqinin e kam dashtë, shqyqër që ke e Gjubonin se kishe dalë ka herë jashtë më në kitë. Do jam në veron dhe në sy ata bajni jetën tonë, dashuri lumturin e papu me ëndë shumë. Kanë ky botë me ëndra janë të vegjël shumë. Mos ndoni nëna syrin e
fantastike. E falenderojmë shumë Rean për atmosferën e bukur që na solli dhe jemi tek një pjesë e rëndësishme e spektaklit, në të cilën e duam të falenderojmë edhe të përshëndesim të gjithë ata që na kanë mbështetur në këtë organizim fantastik të bejteve në dasmat shkodrane. Po përfitoj nga rasti dhe dua të falenderoj shumë një zonjë të parën që ne e kemi këtu. Kozeta po largohen pak te tavolina e saj, që ta falenderojmë ashtu si që ka hije për të gjitha organizimet në të cilat ne organizojmë së bashku dhe që ajo na mbështet. Është një zonjë e nderuar dhe sonte është mes nesh Djella Ana Preka. Faleminderit Ana Tours për mbështetjen që jepni në vazhdimsi organizimeve tona. Kujtojmë që Ana Tours ka shndërruar në fakt traditën e udhëtimeve, duke i modernizuar ato, duke i bërë gjithmonë më komode për të sjellë kështu një stil avangard dhe gjithmonë cilësor. Udhëtimet tuaja bëni gjithmonë me Ana Tours. Dhe me që jemi të kjo tryez e bukur, dua të falenderoj një tjetër vajzë që na ka mbështetur vazhdimisht, është Anileda Beauty Studio. Faleminderit me gjithë zemër për mbështetjen tuaj. Edhe që i keni bërë kaq të bukura vajzat tona sonte, duke nisur nga kolegja ime Kozeta për shkuar tek Nusja, që shndrin sonte dhe një duar trokitje duam edhe për Nusen, edhe për Dhëndrin. Për çiftin ton fantastik. Do të vazhdojmë me të tjerë sponsor atëherë. Falenderoj edhe dy sponsor të tjerë shumë të rëndësishëm. Nuk i kam në sallë, por dua të falenderoj në mënyrë të veçantë stilisten më të mirë qytetit të Shkodrës, asaj që i kam besuar veshjen time dhe që është Holta Ramadani. Faleminderit me gjithë zemër, mund t'i gjeni veshjet e saj dhe t'i shijoni ato gjatë gjithë sezonit të dasmave. Dhe gjithë rastin të falenderoj edhe të përshëndes edhe Salon Sposa Vogue që është kujdesur sonte për lukun tim. Dhe si gjithmonë je e hishme në çdo spektakël dhe shfaqje ku ti je moderatore. Faleminderit e dashur. Ne do të kalojmë të falenderojmë edhe në monitor të tjerë sponsor të këtij spektakli. Ju e dini që nuk mund të bëhen organizime të tilla nëse nuk do të ishte mbështetja edhe dashamirësia këtyre sponsorëve. Atëherë i lutem regjisë të vendosë fotografitë e tyre. Ka ardhur nga Italia Enkas për spektakli, një përshëndetje për zemër për Angela Vasia nga Italia, një herësh edhe bija e mjeshtit të madh Gjosho Vasia, që sot nuk e kemi më mes nesh. Një falënderim shumë i madh për Shpëtim Miloti. Faleminderit dhe ai në emigrim, mbështetës i vazhdueshëm i Becës Shkodrane, për të falendëruar dhe Sokol Mukja, i biri i Mërgim Mukja, i mjeshtit të madh të Becës, i cili ka ardhur Enkas për spektaklin e kemi këtu pranë nesh. Faleminderit shumë të gjithëve ju që na keni mbështetur në këtë realizim. Giovanni Katër, lider në importimin dhe eksportimin e pllakave dhe pajisjeve hidrosanitare, është gjithashtu mbështetës i këtij organizimi të bukur sonte. E gjithashtu duam të falenderojmë edhe dyqanin e mishit të Shemi për mbështetjen që i ka dhënë në vazhdimsi aktiviteteve tona të bukura. Gjithsesi, edhe njerë duam t'ju themi faleminderit. Faleminderit që jeni gjithmonë me ne dhe na mbështesni në aktivitete fantastike si ky ku jemi mbledhur sonte. Dasma do të vazhdoj, e do të vazhdoj me muzikën më të mirë. Ai është një zë tradicional i dasmave shkodrane dhe është lezeti i tyre ndonjëherë. E mirëpresi me një duar trokitje të madhe Ben Goxhaj.